Zoti Balla, faleminderit për intervistën. Duke qenë se sot është seanca e fundit për këtë vit, për të bërë edhe një bilanc në fakt të një viti të ngjeshur politik, por edhe për faktin që deri në zgjedhje kanë mbetur edhe shumë pak muaj, mund na thoni se cilat janë sfidat e kuvendit dhe për gjithçka që do duhet miratohet deri para zgjedhjeve? Kuvendi i Shqipërisë përmbyll sesionin e parafundit parlamentar, teksa sesioni tjetër do të jetë më i shkurtër. Për shkak të zgjedhjeve të 25 prillit. Unë jam shumë krenar si kryetari shumicës në vendin e Shqipërisë për përmbylljen e një serë vendimesh me rëndësi gjatë këtij sesioni parlamentar, ku padyshim dua të vlerësoj faktin që Kuvendi i Shqipërisë është institucioni i parë ndër tre institucionet që ka përmbyllur të tre vakancat në gjykatën kushtetuese. Një proces të e transparent dhe i vlerësuar edhe nga partnerët. Kuvendi i Shqipërisë ka funksionuar në mënyrë transparente, normale përgjatë gjithë procesit ligjvënies. Kujtoj këtu që edhe pse ishte i marrëveshje me opozitën jashtë parlamentare, çështjet që lidheshin jo vetëm me kodin zgjedhor, por edhe me gjithë aktet e tjera ligjore, ndryshime në ligje me shumicë cilësuar, kode, ne i qëndruam marrëveshjes 5 qershorit. Kuvendi i Shqipërisë përmbylli pra në fund të këtij sesioni të gjitha ligjet të cilat u propozuan nga ana e opozitës parlamentare, amendamente, jashtë parlamentare, amendamente të cilat shpresoj që adresojnë të gjitha sensibilitetet dhe alibit e tyre të përhershme, por është një proces që umbyll me dakordësi. Jam i bindur që partia demokratike përsëri do të ketë arsye për të ankuar, por përsa i përket kuvendit, kuvendi ka përmbyllur të proces. Për ndryshimet kushtetuese që u miratuan pa konsensusin e opozitës, jashtë kuvendit ka një opinion të Komisionit të Venecias që në fakt për periudhën pas zgjedhjeve jep disa pika në fakt të cilat palët do duhet t'i realizojnë. Po shkojmë drejt një reforme të dytë zgjedhore, do të shkojmë? Ndryshimet kushtetuese që i hapun rrugë hapjes listave dhe mundësisë së qytetarëve shqiptar që 25 prill të mos votojnë vetëm për partitë, por pasi të kenë përzgjedhur partinë, të përzgjedhin mes kandidatëve dhe të preferuarin e tyre që mendojnë që është deputeti që ata duan të jetë kuvend në Shqipërisë. Është një ndryshim historik. Venecia ka qenë shumë e qartë në certifikimin e këtyre. Gjithmonë Kuvendi i Shqipërisë në përfundim proceseve zgjedhore, më pas fillon diskutimet për reformat zgjedhore dhe unë në legislaturën tjetër, ato që fillon në 2021-shin në shtator, do të vija theksin tek legislacioni që lidhet me financimin e partive politike dhe me ligjin e partive politike. Janë dy ligje, ose është një kuadër ligjor i cili duhet të riparë tërësisht, por duhet të arrisim transparencën e partive politike. Kujtoj këtu që Shqipëria ka qenë një rast i diskutuar në nivel ndërkombëtar për sa i përket penetrimit të financimeve të huaja të palishme, të dyshimta, sigurisht rasti i financimit të Partisë Demokratike në vitin 2017 për disa pagesa rreth 650.000 dollar të firmosura nga Lulzim Basha, por që pas investigimit të gazetarëve amerikan rezultoi që ato pagesa vinin nga disa kompani guack në pronësi të disa shtetas verus. Pra, në këtë këndë vështrim, pasit kemi mbyllur procesin zgjedhor 25 prillit, në shtator me fillimin e legislaturës re, do duhet që të fokusohemi edhe në ligjin për financimin e partive politike, edhe në ligjin për sa i përket partive politike, duhet që të kemi disa rregulla të qarta, sepse jemi një vend me rreth 120 parti politike, por që në zgjedhje paraqiten vetëm 20 apo 30 parti politike. Pra do të kenë ndërhyrje në kod dhe në konsensus edhe me palën tjetër. Do të uleni sërish? Fal, unë nuk parashikoj dot se çfarë do bëj komisioni posaçëm.
një komision për të adresuar çështje të ndryshme pas zgjedhjeve të 25 prillit. E rëndësishme është që për nga për sa i përket praktikës së kahershme të kuvendit të Shqipërisë gjithmonë pas zgjedhjeve adresohen çështje që ngrihen nga komisionet që ngrihen nga misionet e vëzhgimit. A nxituat për ndryshimet kushtetuese zoti Balla sepse kështu i cilësoi Komisioni i Venecias? Jo, vetëm që nuk nxitua. Sepse nëse do kishim nxituar, do të ishin të palishme. Komisioni i Venecias i vlerëson në përputhje me standardet më të mira. Nxitimi kur lidhet me parashikimin kushtetut apo rregulloren kuvendit i ka përcaktuar datat. Pra, duhet të themi qartë që nga dita e depozitimit deri në ditën e miratimit, ndryshimet kushtetuese marrin të paktën 45 ditë. Por i bëhet pa konsultuar me opozitën jashtë kuvendit që përfaqëson një elektorat të caktuar. Edhe kjo nuk është vërtet. Konsultimi nuk do të thotë veto. Të konsultohesh është gjë tjetër dhe të bllokosh është një gjë tjetër. Dhe unë jam shumë i sigurt që antarët simpatizantët e Partisë Demokratike i mbështesin ndryshimet kushtetuese, sepse ka ikur koha që listën e kandidatëve ta përcaktoi vetëm leadershipi i partisë, dhe ndërkohë që antarët e Partisë Demokratike, sikurse qindra dhe mira simpatizantët e Partisë Socialiste do të përzgjedhin brenda listave të kandidatëve tanë të në çdo qark ata që preferojnë. Dhe përfshirja sa më e madhe qytetarëve është diçka shumë e mirë. Zoti Balla, për vitin e ardhshëm ka mbetur edhe një tjetër nismë e rëndësishme e cilësuar nga ju sa i përket ligjit special për presidentin e Republikës. Deri në çfarë janë dhe çfarë konkretisht ndryshimesh janë bërë pikërisht për këtë ligj? Të gjitha institucionet në Shqipëri rregullohen me ligje organike për funksionimin e tyre, për ligjet organike bëhen si një shpjegimi i prerogativave të vendosura në kushtetut, i kompetencave, i detyrimeve, i atributeve të presidentit të Republikës. Ky ka qenë një draft i depozituar në Kuvendin e Shqipërisë që nga viti 2016 kur vetë Ilir Meta ishte kryetari i parlamentit. Pa dyshim që ka marrë kohën e vetë, kanë pasuar dy rekomandime opinionet Komisionit Venecias, të cilat kanë gjetur çështje të cilat konsiderojnë që duhen shpjeguar dhe duhen sqaruar për sa i përket kompetencave të presidentit, në kushtet që reforma ndrejtësi ka vendosur disa parime të zhbllokimit kur bëhet fjalë për vendimarrjet e emrimeve në institucionet e reja që buruan nga reforma ndërtësi apo ato kushtetuese, është pashpjegueshme që presidenti i Republikës për shembull kur bëhet fjala për emërimet në gjykatën kushtetuese të refuzoi dekretimin e një kandidati i cili pas përfundimit të procesit është emëruar në detyrë nga Këshilli i Emërimeve në Drejtësi. Sepse kjo hedh poshtë gjithë parimin e përzgjedhur nga ideatorët e reformës drejtësi për të hequr historitë vjetra që kanë shoqëruar ndër vite në Shqipëri që presidenti apo kuvendi mund të bllokojnë emërimet. Dhe në këtë këndvështrim apo rasti i dekretimeve të ministrave që nuk janë kompetenca të presidentit të Republikës. Dhe në këtë këndvështrim edhe çështje të tjera, unë mendoj që edhe vetë presidenti i Republikës edhe institucioni i tij bie dakord që është një institucion që duhet rregulluar me ligj, sikurse të gjitha institucionet e tjera. Ke ligj organik për Këshillin e Ministrave, ke ligj për gjykatën kushtetuese, ke ligj për prokurorinë e përgjithshme, ke ligj për gjitha institucionet, ke një ligj për kontrollin e lartë shtet, nuk e di për çdo, ke dhe mos keshin ligj për presidentin e Republikës. Sigurisht ky është një proces që vijon dhe ne kemi qenë është bërë një punë shumë e mirë. Ekziston një draft para prak, por që do të vazhdoj të diskutohet deri në përfundim të këtij sesioni parlamentar. Zoti Balla, një tjetër pritshmëri që kishim të paktën deri në fund të këtij viti ishte edhe konferenca e parë ndërqeveritare që nuk u realizua. Çfarë do presim në vitin 2020 dhe 2021 dhe pse duhet mendojmë që do të ketë një tjetër vit që mund të sjellë një dritë jeshile për ne?
Viti 2020 ka disa data të rëndësishme në rrugën europiane të Shqipërisë. Unë në fillim bisedës me ju nënvizova 17 shkurtin, cila ishte data e konferencës donatorëve, ku Bashkimi Europian, Komisioni Europian, Presidentja von der Leyen, mori stafetën e të bërit bashkë të gjithë miqve të Shqipërisë kudo në botë për ndihmuar Shqipërinë në një moment vështirë pas tërmetit. Me njërë më pas, në 25 mars të vitit të këti viti, 2020-s, Këshilli Europian miratoi një zëri vendimin e marrë ndër prej kohësh në fakt, por që certifikimin e vendimit për fillimin e bisedimeve pranverse. Në tetor, Komisioni Europian rivlerësoi pozitivisht Shqipërinë, nisur edhe nga disa çështje që ishin vijuese në procesin e progresit të Shqipërisë në rrugën e integrimit europian. Dhe në dhjetor, përpara çdo udhëheqësi të vendeve anëtare të Bashkimit Evropian në Këshillin Evropian, ishte edhe korniza negociuese me Shqipërinë dhe Maqedoninë e Veriut, e cila është de facto fillimi ose fillimi i procesit të negociata. Nëse nuk do të kishte qenë vetoja e Bullgarisë për Maqedoninë e Veriut, unë besoj që korniza do të ishin miratuar. Me gjithatë, është një vendim i mirë i mos ndarjes mes Shqipërisë dhe Maqedonisë së Veriut. Unë nuk do të mbështesja kur që të jepi një mesazh i kundërt. Shqipëria dhe Maqedonia e Veriut e kanë nisur bashkë. Çdo mesazh për të ndarë këto dy vende me njëra tjetrën do të ishte nuk do ishte në dobi të paqes, stabilitetit, integrimit rajonal në vendet e Ballkanit Perëndimor. Kujtoj këtu që Maqedonia e Veriut, ku jeton më shumë 1/3 e popullsisë janë shqiptar autokton dhe që kanë një rol të rëndësishëm në shtetbërjen dhe në orientimin pro-europian dhe pro NATO të Maqedonisë Veriut, dhe Maqedonia e Veriut dhe Shqipëria janë vende anëtare të NATO-s. Dhe në këtë këndvështrim, unë mendoj që ne nuk duhet jemi as pak pesimist, përkundrejt duhet jemi shumë krenar që Shqipëria për gjatë këty viti ka rritur të përmbush kushtet e vendosura si detyra shtëpie. Kujtoj këtu që viti 2020 po mbyllet me plotësimin e vakancave në gjykatën kushtetuese, ku vendi i Shqipërisë ka përmbyllur këtë i pari. Shpresoj që edhe Presidenti i Republikës të eci në këtë qasje, edhe pse nuk duhet të harrojmë që ka qenë Presidenti i Republikës që ka krijuar disa mos marveshje të padobishme me vendet në gjykatën kushtetuese, duke mos ofruar betimi për një kandidat, duke emruar një kandidat në kundërshtim me ligjin, por besoj që e rëndësishme është që të kemi 6 anëtarë që bëjnë mundur fillimin, hapin e një seance dhe marrin një vendimi ku të pak në duen 5 prej 6 anëtarëve për të marrin një vendim në favor të një çështje apo kundër një çështje. Zoti Balla, një pyetje sa i përket përgatitjeve për fushat, deri në çfarë fazë është Partia Socialiste dhe ku është fokusi i kësaj fushate për të arritur atë çfarë kryeministri Rama ka kërkuar, marrjen e 74 mandateve? Partia Socialiste e Shqipërisë është partia më e madhe politike në vend. Ju e keni ndjekur si një gazetare që mbuloni këtë çështje që Partia Socialiste e Shqipërisë ka bërë disa procese paralele për vlerësimin e deputetëve aktual të grupit parlamentar. Ky është një proces që tashmë është përmbyllur dhe ne kemi marrë rezultatet e para të vlerësimit që buron nga anëtarët e Partisë Socialiste mbi deputetët aktual të grupit parlamentar. Do të jenë transparente këto vlerësim? Kemi marrë vlerësimin e anëtarëve të Partisë Socialiste për sa i përket kabinetit qeveritar dhe po vazhdon vlerësimi nga anëtarësia e Partisë Socialiste për kryetarët e bashkive. Jemi partia e vetme në Shqipëri që kemi një platformë të gjithë të përfshirës anëtarëve të partisë në komunikimin digital. Kjo edhe kushtëzuar fakt nga situata e pandemisë, por që ka qenë një proces që ne kemi marrë prej vitesh.
dhe gjithashtu kemi ngritur dhe ose kemi hapur një dritare dhe një derë të përfshirjes profesionistëve në fusha të caktuar. Shqiptarë që jetojnë jashtë territorit e që janë sot një zë i fuqishëm në vendimarrjet në vend, profesionist, fermer, mësues, mjek, infermier, të cilët janë jo vetëm që gjatë saj lufte me pandemin ishin në frontin e betejës, por që unë mendoj që janë njerëz që mësues, profesor, janë student, janë njerëz që kanë një vlerë të shtuar dhe do të sjellin një vlerë të shtuar në grupin e deputetëve në ekipin fitues të 25 prillit. Sepse Partia Socialiste, është një parti e hapur për gjithë, është partia më e madhe në të gjithë territoret shqiptare. Vlerësimet, sikur sa e themi që në ditën e parë do të kenë një vlerë të patjetërsueshme për sa i përket formatimit të ekipit fitues 25 prillit, por ajo që doja t'ju them është që fokusi ynë është shërbimi ndaj njerëzve, gjendja pranë ndaj gjitha familjeve që kanë nevojë dhe kur po citoja disa prej çështjeve që lidhen me buxhetin e shtetit të vitit 2020, nuk duhet harrojmë që ne kemi vënë në dispozicion buxhetin më të madh për vitin 2021 për familjet në nevojë, duke rritur mbështetjen, ndihmën ekonomike për familjet e varfra, sepse për Partinë Socialiste shtresat e varfra, shtresat e mesme janë gjithmonë në vëmendjen tonë dhe në gjithë politikë bërjen që ka shoqëruar këtë mandat. Dhe prandaj un jam i bindur që 25 prill Partia Socialiste e Shqipërisë do të rikonfirmohet si një shumicë qeverisë në vend. Fakt edhe sondazhet, një prej sondazheve, sondazhi i televizionit tuaj në bashkëpunim me një prej kompanive ose organizatave më kredibile në organizimin e sondazheve në Europë ka marrë ato që shqiptarët mendojnë që Partia Socialiste e Shqipërisë i fiton bindshëm zgjedhjet e 25 prillit, por padyshim ne do të vazhdojmë kontaktet me njerëzit. Shpresoj që në procesi i vaksinimit që falë qeverisë shqiptare dhe angazhimit personal të kryeministrit Rama do të filloj të na krijojë dhe mundësitë e kontakteve të drejtë për drejta gjatë një fushate e cila për shkak të miratimit me konsensus të ndryshimeve që buruan nga marrëveshja 5 qershorit kanë garantuar legjislacion i cili do të bëjë që zgjedhjet e 25 prillit të jenë një manifestim i standardeve më të mira demokratike. Zoti Balla, pyetja e fundit është për ata të cilët kryeministri i shua një aksident i dobishëm. A i shfryzuat papjekuritë e opozitës parlamentare për të kaluar një sër ligjesh gjatë këtij viti për fshirjet e ndryshimet kushtetuese? Unë i referohem Komisionit Venecias, i cila ka vlerësuar se heqja dorë nga mandatet nga ana e opozitës jo parlamentare, nga Partia Demokratike dhe Lëvizja Socialiste për Integrim dhe liderët e partive të vogla në krevatin e Partisë Demokratike, ka qenë një akt që bie ndesh, thot Venecia, me trashëgiminë europiane demokratike, me vlerat më të mira të përfaqësimit, me kontratën që një zgjedhur ka me qytetarët, dhe do t'i bëja thirrje qytetarëve shqiptar që mbajnë mend mirë emrat e Lulzim Pashës, Sali Berishës, Monika Kryemadhit, Petrit Vasilit, etj. Që tradhtuan besimin tuaj për të tradhtuar mandatin që ju keni dhënë dhe duke e shpërdoruar atë mandat, duke humbur përfaqësimin tuaj në kuvendin e Shqipërisë.
kush e bën një herë, thot populli, e bën dhe për së dyti, kështu që asnjë vot për këta njerëz që tradhtojnë mandat në qytetarëve.